Good morning. Today's topic is a woman of courage. So the students will be able to identify new words in the text, read the text for specific information, consolidate the information in the text, answer the questions about the text. Some warm-up questions before we go on with the text. So we are going to talk about Helen Keller, but first, what do you know about Helen Keller? What would you like to know? Think of 3 questions. Next, you have to write down the check these words box, so the new words of vocabulary. Let's go on with the text. Open your books at Across the Curriculum, U.S. History. So we are going to talk about Helen Keller, a woman of courage. I'm going to read the most important facts of her life and translate them. Pra do të flasim për Helen Keller, një grua të kurajshme, do lexoj gjërat më të rëndësishme dhe do t'i përkthej. So Helen Adams Keller was born on 27 June 1880 in Alabama, USA. Helen Adams Keller u lind në 27 qershor 1880 në Alabama të Shtetit të Bashkuara. Unfortunately, Helen contracted an illness when she was only 19 months old that left her deaf and blind. Për fat të keq, Helen mori një sëmundje kur ajo ishte vetëm 19 muajshe, e cila e la atë të shurdhë dhe të verbër. So Anne Sullivan, a former blind woman who had regained her sight, arrived at the Keller's home, and with Anne's help, Helen learned how to read and write using Braille. Pra Anne Sullivan, një grua ishe verbër, e cila kishte rifituar shikimin, mbërriti në shtëpinë e Kellers dhe me ndihmën e Anës, Helen mësoi që të lexonte dhe të shkruante duke përdorur kodin Braille. She went on to study, and on 28 June 1904 she became the first deaf-blind person ever to have earned a Bachelor of Arts degree. Ajo vazhdoi të studionte dhe në 28 qershor 1904 ajo u bë personi i parë i verbër i shurdhët që kishte fituar një diplomë bachelori artesh. Helen toured the world, giving talks about her life experiences and her support of female suffrage, pacifism and workers' rights. Pra Helen shëtiste botën duke mbajtur fjalime për eksperiencët e saj të jetës, mbështetjen e saj për të drejtën e votës së femrave, pacifizmin dhe të drejtat e punëtorëve. So in 1961, Helen suffered a stroke and had to withdraw from public life, but she was far from forgotten. Në 1961 Helen vuajti një hemorragji cerebrale dhe I duhet të tërhiqej nga jeta publike, por ajo ishte larg harresës. On 14 September 1964, President Lyndon Johnson awarded her one of the highest civilian honors, the Presidential Medal of Freedom. Pra në 14 qershor 1964, President Lyndon Johnson e vlerësoi atë me çmimin e pranderimit më të lartë të qytetarëve, që është medalja presidenciale e lirisë. Helen died in her sleep from natural causes on 1 June 1968. She left her mark on society and proved that as she once said, "Alone we can do so little, together we can do so much." Pra Helen vdiq në gjumë nga shkaqe natyrore në 1 qershor 1968. Ajo la shenjën e saj në shoqëri dhe provoi atë që tha një herë vet, pra vetëm mund të bëjmë shumë pak, së bashku mund të bëjmë kaq shumë. So you have to answer the questions in exercise 2, and you have to do exercise 3, find words in the text which mean the same as the words here. Pra të gjeni fjalë që kanë një kuptim si fjalë këtu. And for homework exercise 5, can you think of anyone else who overcame difficult challenges and did great things? Pra dëshironi për një person tjetër I cili ka përcyer vështirësi dhe ka bërë gjëra të mëdha.